Po, e di, ma. E dyta, ka zotim, Që kena me votu. Jo, ka zotim në cilën të tri partit e kanë dhënë në takim në cilën kanë me respektu vendimin e gjykatës. Pikën 156, pra, me votu në Nuk e di me pikë, sa të se kon pika. Vendimi po. do qaja mos zbatu Vendimi qaja e është gjykatës kritike. kushtetuese. Dhe të besoni djem, nuk shoh kurrgjë tragjike më respektu në vendimi i gjykatës. Edhe një herë po e përsëris. Votimi i nënkryetarit serb është baza me funksionalizu një institucion në cilin me vullnet politik merr i ndron normat ligjore. Cilat janë normat ligjore? PDK-ja me rrejt Jo, nga, vish ta krysh ta lava, vish ta përfundoj. Normat ligjore, infrastruktura ligjore krijohet tu i gjetë rrugë, mundësi që qësaj liste me shpall terroriste. Si rrjedhoj, kur ta shpall terroriste nuk e lën me garu, nuk marrin pjesë në zgjedhje, se kima këtë problem. Dhe jo me shfrytzu politikisht vazhdimisht që një vjet me Elektoralisht, ma shumë se. institucionet, apo kuptoni? Dhe më thonë, kaloj pengesën e parë, ka vullnet politik, ndryshoj normat ligjore, shpallet terroriste, mos e lën me garu. Veç ka një Por kontrakt. që shtu s'mundesh me ndal, se që ky është veprim puro elektoral, e kuptoni? absolut, Dhe më thonë, nuk absolut, mundesh, po absolut. luftoje politikisht përmes krijimit të mekanizmave ligjor. Po jo Si të të pilojë? jo të Jo, të s'është, institucioneve. Është Forma forma veç keni kryesore. kontradikt. Veç keni kontradikt se Arbeni tha, PDK-ja është zotu se nuk do ta votoj si S'bajon kontradikt, Arberi, jo, unë unë E s'folem mirë, në po, të. tash ti po thu që kanë me votu, atëherë po votoj kanë Simiqin se Po, na lista shto- serbe. Arbeni foli për veti, u dhash informacion. Po tash që to është dhe ideja, unë janë nisa me votë. Dhe me që e dha informacionin zoti Rama, unë kthehem tek pyetja bazike Jo, tek zoti Gashi. Në Shkurtimisht. qoftë se Alfa dhe Omega, Pa. që dhe keni kolegi joni Baba edhe Nona e Kosovës, e që është vërtet. Atje të zyrja madhe, të nona madhe tash atje, se s'është mo baba ka shku, të nona madhe atje, në qoftë se këta zotni që janë konë atje, kanë dhonë zotime që po thot Fidani. Edhe në qoftë se dojnë me dalë seriozisht, me respektu kushtetutën, këta kanë me votu për që me konstitu e pastaj me marrë masa ligjore, me ndalu pjesëmarrjen e Çka ka të listës keqe këtu? serbe. E çka ka të keqe këtu? Po ti po konsideron që s'ka të keqe. Çka ka të keqe A si kam pas te? drejtë unë me konsideru Po, që çka ka të keqe? Ama në argument. Çka ka të keqe? Duhet ideologjikisht edhe politikisht Me i blloku listën institucionet, serbe- apo? Po ti pe qu Mos pra me blloku blloke. krimi qeverisë Ti s'po kora, mu po? me kry, ti pe gjetë vendimin çka po du me thonë. Po pe di unë çka kemi Qysh? Se ato e thash dona. Qa ashtu është me blloku? Edhe unë si ka ti kryeziu, pe Po di, jo, para prit. Sepse mund të ketë edhe mendim, mund të ketë.